minuta në dispozicion. Fjala për ju. Faleminderit. Në fakt jam shumë e qartë, jam më se qartë për atë që do ndodhi në Butrint, dhe gjithë përpjekja ime është një përpjekje që çdo shqiptar të jetë më se i qartë për atë që do ndodhi në Butrint. Është përpjekje që çdo socialist, çdo demokrat, çdo njeri që ndoshta nuk ka votuar kur, që jeton në Shqipëri, të jetë i qartë për këtë që po bëhet. Për këtë konvencion që realisht nuk keni guximin t'i thoni emrin e vërtet, sepse e kuptoni që nuk ka asnjë vend në botë, në këtë botën e qytetëruar, apo ku të doni ju, në cilin do të cep të botës, që një shtet të nxjerri pasurin kulturore, trashëgiminë kulturore në konvencion dhe t'ia dorëzojë atë privatit. Nuk ekziston. Nëse do të ekzistonte, ti je bindur që ti e para do vije këtu dhe do ta thoje, është ky model, është ky modeli tjetër, është ky modeli tjetër dhe është praktika më e mirë, po them, ndërkombëtare. Nuk ekziston sepse e para dhe arsyeja pse besoj që ligji jo vetëm do të kthehet nga presidenti i Republikës, por do të atakohet edhe në gjykatën kushtetuese është sepse ky ligj është antikushtetues. Ky ligj bie në kundërshtim me Konventën e Parisit, ku thotë që shtetet duhet të jenë garante për ruajtjen, transmetimin e vlerave trashëgiminës kulturore dhe për brezat e ardhshëm. Ku e shikojnë administrimin e trashëgiminës kulturore jo si mjet biznesi dhe nxjerrje parash, por si detyrë që ka shteti për të ruajtur historinë, arkeologjinë, për të ruajtur vlerat që do të transmetoj dhe do të transmetoj jo vetëm tek brezat e vetashëm, por edhe tek të tjerë, tek turizmi, dhe ndaj janë të ndërthurura të dyja me njëra tjetrën. Lista e donacioneve që na tha të ADF-s nuk e legjitimon dhënien me konvencion. Shumë mirë, një fondacion i nderuar ka dhënë donacione, jep donacione, i mirë pritur të japi edhe për Butrintin, kam qenë unë ajo që ju kam propozuar që ADF-n ta fusnit brenda bordit menaxhimit të Butrintit, sipas bordit ekzistues ku institucionet shtetërore sot kanë një bord, janë 7 institucione shtetërore dhe të mund futej edhe një apo dy përfaqësues të ADF-s ku shteti ishte kryesori dhe ishte garant për ruajtjen e trashëgiminisë kulturore. Por ju zoni këtë model, keni bërë një fondacion të ri që nuk është as ADF-ja, për të gjithë ata që mashtrojnë me emrin e ADF-s, është një fondacion i ri, fondacion për menaxhimin e Butrintit, fondacion që ka 4 individ privat që nuk përfaqësojnë asgjë, të cilët edhe atë që ju thoni që është përfaqësues i shtetit shqiptar se kshu e ke caktuar ti, Richard Hoxhës, ju s'keni bërë një thirrje publike që të kërkonit aplikime për antar bordi. Si e zgjodhët ju kush do të ishte antar bordi që përfaqësonte shtetin shqiptar në një model pa funksione? Nga e mori vesh ky zotëri që ishte hapur ky aplikim? Kur nuk ka qenë asnjë thirrje publike, e keni marrë ju në telefon, e keni përcaktuar, keni zgjedhur ju njerëzit më të afërt, klientë listë me lidhje anti-shqiptare, të cilët do t'i jepni Butrintin, për t'i plotësuar interesat e tyre të vjetra që nga viti 1993. E po kjo nuk është modeli i menaxhimit të pasurive kulturore dhe trashëgiminisë tonë kulturore. Në marrëveshje keni thënë, pika 5.2 e marrëveshjes. Ministria i garanton, deklaron dhe garanton gëzimin e plot dhe të qetë të pasurisë kulturore nga fondacione. Dhe i keni thënë, posedon, që do të thotë si pas kodit civil, se jam shumë e sigurt që është bërë me vedijet plot, neni 304 thotë, posedimi është sundimi efektiv mbi atë send, mbi atë pronë. Pra i keni dhënë sundimin efektiv. Nuk e keni shitur, se s'keni si ta shisni se është e paçmushme
Dhe nuk ju takon asnjë qeverie, por i takon shtetit shqiptar, por ja keni dhënë në zotrim të plot efektiv dhe çdo jurist këtu mund ta shpjegoj fjalën posedim. Dhe vetëm ka që keni dhënë të drejta ta regjistroj atë në kadastër, si çdo pronë që regjistrohet për aq kohë sa ti e ke në përdorim. Në këtë rast për 10 vitet e ardhshme dhe me të drejtë rinovimi siç e keni vendosur ju. Fondacioni në pika 19.1 e marveshjes, fondacioni me leje zhvillimore në zonat me rëndësi kombëtare trashëgimisë, leje ndërtimi, leje peisazhi, leje për ndërhyrjen pasurisë kulturore, licenca për projektim dhe zbatim dhe qarkullim të pasurive të luajtshme. Këto ju duke normale që t'ja japim një private? Qarkullim të pasurisë të luajtshme, a e dini çfarë do të thotë? Nxjerrje ja shtetit të zbulimeve që bëhen në Butrint. Kush do i kontrolloj këto? Fondacioni vet. Kush do i kontrolloj sa nxjerren, sa vin dhe kush do të mbajë përgjegjësi? Fondacioni vet. Privatët. Ata që ne ju japim Butrintin me Çelçandor, mere edhe me arkën e Butrintit, edhe me 2.1 milion dolar i transferohet nga shteti tek ky fondacion privat. Ndërkohë, të ardhurat derdhen të gjitha pika 17.5 e marrëveshjes. Të ardhurat derdhen në llogarinë bankare të fondacionit. Ndërkohë që fondacioni organizohet si OJQ dhe në statutin e vet e ka si që është edhe normale, fondacioni nuk ka auditim nga kontroli i lartë i shtetit. Heqim pra një institucion tjetër shtetror, që në qovë se do t'ishte, si shtoni ju, që fondacioni është ministria prap dhe shteti prap, atëhere do t'ishte organ shtetror dhe do t'kishte gjithë mundësin kontroli i lartë i shtetit që të bënte auditimin e parave atyre. Por jo, të ardhura derdhen në llogarinë e fondacionit, fondacioni është OJF, kontrolli i lartë i shtetit nuk ka asnjë rol se çfarë dhe si dhe ku do të shkojnë paratë e Butrintit. Keni zgjedhur dhe një moto, çfarë ndodh në Vegas, ngelet në Vegas, çfarë ndodh në Butrint toni do të ngelet në Butrint dhe hajde merre vesh pastaj se çfarë ndodh aty, ndërkohë që nuk ka asnjë institucion shtetror që e kontrollon apo që e monitoron apo që e auditon. Ndërkohë pika 30.2 e marrëveshjes. Ministria do të shpërblej fondacionin dhe do të ambaj fondacionin të pacënuar për çdo humbje të çfarë do lloji që mund psoj fondacionin. Pra, risqet, të gjitha risqet, ashtu siç në një pikë tjetër të marrëveshjes thotë që në rast të fatkeqësie natyrore, në rast të risjesh të tjera, i merë për si për qeveria. Çdo risk të kësaj marveshje, i merë për si për shteti. Dhe çdo pësim që mund të ketë humbje fondacioni, i merë për si për ti dëm shpërblej shteti. Ndërkohë që çdo fitim, e mban fondacioni. Çdo të ardhur, e menaxhon fondacioni. Pra e merë Butrintin, por e marin vetëm si një aset për t'i marë maksimumin, për të fituar maksimumin. Nuk e marin ata për t'a menaxhuar dhe për t'mbajt përgjegjësi dhe për risjet. Nuk e marin ata për t'investuar në drejtim të kërkimeve dhe në drejtim të turizmit e tjerë. Po e marin për interesat e veta dhe gjitha këto i përdorin për interesat e tyre 4 persona privat plus ju përfaqësuset shtetit shqiptar. Ndërkohë që e përmendët këtu dhe pjesën e zonës tjetër të mbrojtur të Butrintit. Zonja ministre duhet ta dini që plani integruar të thotë që si qytetin antik, si parkun kombëtar, ju ta trajtonit në një plan. Sepse qyteti antik aty ka kuptim brenda atij parku, ka kuptim me atë mjedis, ka kuptim me atë mbrojtje, si zonë mbrojtur. Nuk ka kuptim i veçuar dhe ti ta rrethosh me pallate apo ta rrethosh me resorte. Ka kuptim ashtu siç është dhe ka mbrojtje dhe njohje nga UNESCO ashtu siç është. Jo thoni ju na tregoni një hartë këtu me vizat kuqe dhe na thoni që është Ksamili.
iku ministrea e turizmit, se e dinte që do i dilte emri dhe asaj, kumbarës së projektit. Ja foto, zona e mbrojtur, zona e pemës së that, zona e pandërtuar, që nuk lejohet të ndërtohej, zona e bregdetit shkëmbor, me mbrojtje, këtu ka ndërtim. Kja haja ku janë pemët, për këdo që e njef zonën e pemës that, duhet ishte zonë e mbrojtur, nuk duhet të kishte këtu që të kenë ndërtuar këta, e kuptoni ju se sa kamione dhe sa betonire kanë kaluar duke gryer shkëmbin këtu e duke prishur dhe nuk i ka parë as institucion. Ndërton kasollën e baktive një fshatar, aty i shikojnë gjithë dhe i fusin burg. Ky tjetri ndërton në zonë të mbrojtur, nuk e shikon as kush, nuk reagon as kush, prish bregdetin shkëmbor, prish atë që quhet Makja Mediterana me mbrojtje jo vetëm shqiptare, por ndërkombëtare dhe nuk e shikon askush. Por çfarë bëhet për këtë? Bëhet hapi tjetër. Hiqet nga zona e mbrojtur që mos i prishet, hiqet nga zona e mbrojtur kjo zonë 800 hektar dhe i hapim rrugë që edhe ky ta gëzoj të qetë si Fondacioni Butrintin dhe i paprekur, por të ketë mundësi që edhe ta zgjeroj dhe të kemi dhe resortet tjera në këtë zonë që duhet të ishte zonë e mbrojtur. Pra kjo është filozofia, pse ju e keni ndarë atë që nuk duhet ndarë në dy pjesë, që të përfitonit nga dyja pjesët, përfitonit maksimumin nga qyteti antik dhe të përfitonit po aq maksimumin nga pjesa e parkut kombëtar. Dhe këtë nuk e mohoni, po doni ja u japun foton, tregojani dhe kumbarës, qojeni këmëtën dhe na thoni, ishte zonë e mbrojtur, është zonë e mbrojtur dhe a duhet që të ndërtonte ky këtu. Ndoshta ti si Ministre e Kulturës nuk e lidhje me këtë, por ti ke qenë personi që e ke mbrojtur edhe heqen nga zonat e mbrojtura të parkut kombëtar të Butrintit. Ndërkohë, është e rëndësishme që qytetarët të kuptojnë se mungesa totale e transparencës e ka shoqëruar këtë koncesion që nga dita e parë edhe deri më sot. Kjo mungesë transparence ka ardhur për faktin e thjesht sepse asgjë nuk është bërë në zbatim të ligjit dhe në mbrojtje të interesit publik. Mbrojtja e interesit publik nuk bëhet kur nga një privat. Mbrojtja e interesit publik nuk bëhet duke dorëzuar ti trashëgiminën kulturore tek një fondacion me 4 individ privat. Dhe pyetjet që lindin natyrshëm, por që kanë edhe përgjigje po aq të natyrshme, është çfarë e lidh shtetin shqiptar dhe interesin publik me Aleksandër Sarapulin, Martin Matën, Richard Hoxhës dhe Fiona Borici. A quhen këta përfaqësues të shtetit? A janë këta garant të mbrojtjes së interesit publik të trashëgiminës kulturore? Si ka mundësi që plane menaxhimi të Butrintit e bëjnë po të njëjtët njerëz që morën fondacionin e Butrintit? Si ka mundësi që kjo Ministria e Kulturës nuk ka rikadot që të bëjnë ka plane menaxhimi të sitit që prodhon 2.1 milion dolar? Kur si bënd do të plane menaxhimit Butrintit që është pasurion UNESCO dhe që garanton këto të ardhura, si kam unë besim si qytetare dhe si deputeti që do të bëj plan menaxhim për pasurit e tjera kulturore që nuk prodhojnë parate Butrintit, ku se bënd do të vetë për Butrintin? Po si kam unë si që këta që marin fondacionin, këta që i bëjnë planin, janë dhe ata që kanë bërë ligjin për trashëgiminën kulturore, duke i hapur rrugën marjen të privati të çdo trashëgiminie kulturore? A ka konflikt interesi këtu? Kur i njëjti entitet ndryshon ligjin, i bën planin se si duhet menaxhohet dhe e merr po vetë. A ka njeri që e mohon këtë konflikt interesi dhe që e quan një çështje normale? A ka njeri që mendon se Butrinti minimalisht nuk meriton administrim shtetëror? A ka njeri që mendon që të paktën në qofë se du t'ja jepnim një privati, të hapnim një konkurs, të shikonim kush do t'ishin privatet që do t'vinin, base ishin fondacione shumë më prestigjioze, britanike, amerikane, që do t'ofronin do shta dhe më shumë para, dhe më shumë eksperiencë,
Që ose donim t'ja jepnim privatit, pak të na jepnim mundësin që të kishim një lloj konkursi edhe për privatin. Por jo, sepse gjithçka është e paracaktuar dhe me lidhje klienteliste dhe me njerëz të emra nominal dhe jo funksione, sepse interesi nuk është trashëgimia, nuk është butrinti, është parat dhe biznesi që vjen nga butrinti. Zonja Margani, keni edhe 3 minuta në dispozicion.